Lutja pas tekbirit fillestar kur hapim namazin. Allahumma ba'id bayni wa bayn khataaya ya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib. Allahumma naqini min khataaya ya kama yunqi thawbul abyadu min ad-danas. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبراد. O Allah, largon prej gjunaheve, ashtu siç ke larguar lindjen prej perëndimit. O Allah, pastron prej gjunaheve, ashtu siç pastrohen rrobat e bardha prej ndyrësisë. O Allah, pastron prej gjunaheve me borë, ujë dhe breshër. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. O Allah, ti je patëmeta, ty të bëj lavdi, emri yt është i bekuar, madhëria jote është e lartësuar, dhe askush posteje s'ka të drejtë të adhurohet. Allahu akbaru kabira, Allahu akbaru kabira, Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, a'udhu billahi min ash-shaytani, min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. Allahu është më i madhi, kështu shprehem duke madhëruar më të madhin. Lavdia i takon Allahut. Kështu themi duke i bërë lavdi të shumë të Allahut. Allahu është i dëlir nga të metat. Kështu lartësoj Allahun. Çdo mëngjes e çdo pasdite. I lutëm Allahut të më ruaj nga shejtani i mallkuar, nga arroganca, vargjet poetike të këqija dhe epilepsia, të cilat nxiten ose shkaktohen prej tij.